Akti normativ i qeverisë ndalon organizimin e dasmave për shkak të COVID-19-s, por kjo nuk i ka penguar disa pronar të lokaleve të organizojnë ato fshehurazi. E pikërisht ky informalitet ka detyruar pronarët e lokaleve në Sukth të Durrësit të ngrihen në protestë. Neve restorantet e Sukthit nuk i bëjmë këto dasma për arsye se policia ka marrë urdhën dhe nuk na lejon. Na vjen jashtëzakonisht keq që kjo punë u bë. Kur klientët tonë, dasmat tona shkojnë bëhen në Shijak, në Durrës, në Maminas, në Mpalnin Marike edhe në Tiranë. Të nxjerrë një protokoll. Sa do pak persona, 100 persona, 70 persona, 80 persona, mjaft që të na lejojnë të punojmë. Ata pretendojnë se po bëhen diferencime nga ana e policisë së shtetit. Sipas tyre, klientët e tyre i kanë organizuar dasmat në zonat e tjera të Durrësit. Më vjen inat, pse tani ne në këtë zonë nuk bëjmë, dhe ku në vendet tjera bëjnë. Ku klienti im ka iku, ka bo dasmën, jo në Kavaj ka bo, jo ka bo në Tiran, jo ka bo aty. Po unë, për qa syë, i protokoll, da kort, bëhet, o për të gjithë nuk bëhet, ose për gjithë me i protokoll që duhet bërë. Ja rreth 12 lokale vetëm në këtë zonë që nuk kanë mundur për të punuar gjatë sezonit të verës, e duke quar kështu dëm investimin. Biznesmenet e Sukthit i bëjnë thirrje qeverisë të ndryshojnë aktin normativ në mënyrë që dasmat organizohen me numër të kufizuar personash.